Martesa mund të jetë ajo që e ndërpren karrierën e një djalë apo një vajze, meqense ka raste, ka shembuj që një vajzë ka qenë suksesshme ose një djalë mirë, po në martesën kushtimisht karriera ka përfunduar për shkak se tashmë kanë kriju familje, kanë obligime të tjera, kosta e jetës është vështirësuar, probleme të ndryshme dhe thjesht janë stopu ata të dy, të cilët kanë qenë pra njerëz me potenciale të shumta, por që martesa në një formë s'po e fajson martesën, por a mund të jetë që dasht apo dasht dolgët e jetës të cilin që duhesh me ndërprej atë karrierë dhe mu marrë me familje, me fëmijë kështë më ra. Martesa e ka një anë shumë të mirë kur je adoleshent apo ky i ri, si më thoni po martun, kur martohesh, e shton bereqetin në shtëpi. Kjo është rregull. Vetëm e bëmë të qëllumë një person që nuk e kupton punën tonë. I martu me to, që i ki shkatru me karrierën. Pra, mënyra ma e mira për një person që është ambicioz i suksesshëm është me marrë një person që vetëm i pëlqen, por nuk e njeh çfarë personi është në vetë dhe në shpirt. Ai karrierën ka më shumë në start. Edhe gabimi më i madh është të njëjt, që femrat e luajnë rolin sot shumë burrëror. Nuk e luajnë rolin femërore. Ne i dojmë si femra, ka natyrë femërore. Edhe në atë familje ku nuk udhëheq njëri, edhe nëse nuk udhëheq burri, nuk ka sukses. Jeni për në udhëheq burri? Pa dyshim. Pa dyshim, femra është emocionale, burri logjik.